Mirëmëngjes. Unë nisëm për në palestër, jam pak vonë sot, por është 6 pa 7 minuta se kisha haruar diçka në shtëpi dhe u ktheva, po doja t'ju tregoja këtë pamje fantastike. Wow. Okay, po ndaloj pak të bëj një foto se nuk duhet humbitur. Wow, fantazi, shumë bukur. Sa po mbarova. Edhe sportin për sot, fitness studio. Sa mbylla është ora 8:20 dhe tani do nisem direkt për në punë. Kam për të punuar sot dhe pastaj duhet të shkoj në bank, sepse kam një takim për të aktivizuar online banking, duke qenë se ndryshova nga një bank tek tjetra. Edhe për fundimi do shkojmë tek Zara. U shikoni, ja kjo këmisha është një ndër gjërat që blema dje, po do t'ja u tregoj në një haul. Dhe dy gjëra që nuk më bënin, ose ke që nuk i provova në shtëpi që ti shikoni, por do t'i kthej dhe do marr dy gjëra të tjera, kështu që do t'ju tregoj ato që më bën. Nuk jam fare e lodhur, fitness studio në mëngjes është një zgjedhje ideale, sepse nuk është vap dhe më jep më zgjon, më jep goxha. Sa mbajmë këtë të vendos rripin. Më jep goxha energji që të filloj ditën. Sot jam veshur me gjëra basic, jam veshur me të bardha edhe me rrohë sepse është shumë vap dhe mezi më pritet. Në videon tjetër besoj do keni festën e beqarisë. Do shkojmë, nuk do t'ja zbuloj. Do ta shikoni në YouTube. Gjithsesi shkojmë në punë njërë sot. Mbarojmë gjërat, ja u tregoj dhe produktet që bleva në shtëpi edhe shihemi. Sapo mbylla punën dhe po shkoj në bank. Kam takimin në orën 5. Ora është 5:10. Sot ishte shumë nxehtë në punë, domethënë. Unë kam shumë këtë këmishë me krahët gjata sepse dielli të përvelon. Edhe kjo këmisha më mbron të paktën lëkurën dhe më nxehtë kam nga këmbët që jam me shal jashtë, sesa këtu që jam me këmishë, kështu që kratë e gjata janë më freskë se kratë e shkurtra. Kur të mbaroj takimi në bank, të shkojmë te Zara ose nuk i mora rrobë. Të kthehemi edhe një herë te makina. Jam shumë arraqe. Nuk kam mundësi. Wow. Atëherë, këto janë produktet që kam gjetur. Zgjodha njërë këto pantalonat rozë. Nuk e di nëse nuk e di nëse do t'i play, por jam kështu se tip territorial, i ndërtuar me linon dhe më duket sikur janë shumë të mira si basic për t'i veshur për ditë, të ishin spritur nga 23 euro në 13 euro, kështu që do t'i provoj. Fustani pastaj më duket shumë i freskët, ngjyra më pëlqen dhe pse në kamera del kështu si jeshile jo aq e bukur, është shumë jeshile bukur. Dhe kjo është me ulje nga 46 euro në 8. Dhe është ekstra small, vetëm një kështë ngellur fix për mua, nëse më bën. Kam marrë dy bluza kështu basic. Kjo është 5 euro. Dhe tjetra po ashtu 6 euro. Kam marrë këto pantalonat beige, shumë të bukura, edhe këtë fustanin saten, që ta shikojnë, do shta e vesh në festën e beqaris. Dhe të gjithë i kanë nga një pat këpust të tila dhe po mendoja që janë shumë të bukura dhe pse jo, mos t'i kem. Dhe t'i shikoj njërësi si më rinë se do shta i gjithë online më lirë. Këtu ishen 65 o 50 euro dhe t'hirë dhe t'i plëvo njërës, nuk do i plinë se një pat të tila duaj që të marrë dhe për dasmën që të njaj pak e gjatë për Stefanin. Po i provoj dhe po ju tregoj. Atëherë, ky është fustani që po provoja. Si fustani bardh për festën e beqaris, por më duket këtu qepja shumë keq. Shikoni se si më pret mbrapa këtu. Dhe edhe e tregon komplet pjesën e kërthizës, është shumë i hollë. Shumë që plus që shikoni se i ka një kopia. Akoma pa e bler 50 euro. No, no, no. Ok. Shumë mirë që e provova, se do më kështë ngellur fiksim.
bluza e bardhë, shumë e të dukshme. Dhe pantalonat roz. Më duken interesante dhe tregojnë trupin shumë bukur, perfekt. Nuk e di. Nuk jam e bindur. Të bukura janë, janë dhe elastike. Nuk e di. Këto janë pantalona, per, si ju duket, kam veshur edhe këpucë. Te këpucët mund të kemë pafrik, janë një ndër këpucët më të parehatshme që kam veshur tek. O, sa të rënda, sa të forta. Çfarë mendoni për pantalonat? Atëherë, mua nuk më pëlqen kjo pjesa këtu, rima e madhe. Dhe më duket që shikoni kanë filluar të dalin pendë që tani. Janë shumë të bukra. Por kur mos kem taka kaq të larta, duhet të shkurtoj atje dhe ajo e prera aty është e bukura. Kështu që nuk e di. Kështu që dukem alamet kosa. Beqaria dhe moj. Njerës, do nisemi për festën e beqaris nesër në Düsseldorf. Unë dhe shoqet e mia më të mira, shqiptare të gjitha, do bëhemi hajde shqipe. Tën tërë tën tërë tën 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 tën. Do shkojmë shqipe në Düsseldorf dhe do ta djegim. Kështu që kam menduar për festën e beqaris, që do shkojmë të gjitha gotat. Unë do vishem me të bardhe, do vendos një kuror, kurse goca do vishem me të zeza dhe do vendosin një shirit. Jo kuror, si kuror, po edhe një velo. Me gjithë se nuk e kam fustanin e bardhe, sepse më ri pak i madh, por do t'ja u tregoj, do t'a ngushtoj tani dhe thashtë ju merja edhe juve dhe t'ju tregoja dhe se çfarë kam porositur. Atëherë, ja, kam marrë këtë, bride to be, që është me dekor kështu si rozë, ka këtu nazën, ka velën, ka tullumbacat dhe gjitha kushton të diku te 15 euro, kështu që më duk shumë pak, jam shumë kurioze që ta shikoj se çfarë më ka ardhur dhe t'ja u tregoj dhe juve. Ta shikoj. Dhe pastaj porosita nga këto shiritet, unë doja të porosisja vetëm 3, sa aq goca kisha kështu bright team, por nuk gjeta. Kështu që ishin 10 copë, po ndoshta do më duan se në Shqipëri do bëjmë dhe 2 dasma, 2 festa beqarie. Kështu që këtu po e bëjmë më shumë për qef, për t'u argëtuar dhe në Shqipëri do ta bëjmë pastaj tamam. Si dasmën e madhe, ashtu do bëjmë dhe festën e beqarisë të madhe, ku do mbles të gjitha shoqet që kam, se nuk më vin dot nga Shqipëria. Prandaj dhe dua ta bëj në Shqipëri dhe ja ku është kam një kuror 10 euro. Është edhe shiriti im Bright to Be edhe Team Bright. Dhe ka marrë tjetër edhe disa të lumbaca të bardh me zemra, no, sa të bukur. Ja, komplet të bardha sa, 50 copë. Dhe kam porositur edhe një kështu që të bëj atë këndin, po nuk më ka ardhur, sa keq më vjen. Më thot që do më vi nesër, shpresoj se në nesër do nisemi. Gjithsesi, nëse jo, do e bëjmë kështu me veten tonë, do lidhim disa të lumbata, do marrë disa fije unë, edhe do organizojmë do shta diçka të vogël, që të bëjmë edhe disa foto të bukura, dhe këto ishin gjërat që kam porositur, dhe kutia nga Amazon më ka ardhur, kështu që le të shikojmë brenda, nëse janë tamam gjërat ashtu si që kam porositur. Okej. Okay. Këtu janë të lumbacet e bardhe. E hapet kjo, duhet atë saj. Më falin për zhurmën. Oh.
Ok. Do blej edhe nesër rrugës kur të jemi për atje një, çfarë që nga këtu? Një helium. Një helium që disa nga tullumbacet të na rinë lart. Edhe këto janë tullumbacet e parta. Ky është dekori. Tërë kemi disa stickers. Si vindosin këto? Pështu. Si janë për mbrapsh këto. Bright to be, I do, sticker sa që gjite në trup, edhe qëfar është tjetë këto? Made of Honor, shëqëruset, Braid Squad, skuadra e nusës, do t'jam gjitë gocave diku nga krat, nga paqja, më ka ardhë dhe kjo Bright to be, pa qka se une kam edhe një tjetër tek pakoja, që e kam marrë me Bright Team, po e hapë dhe që t'jam të regoj. Sa e bukë qëngë? Do marrë edhe këshu karfica. Më duhet të bëjë edhe gati. Qënga gati? Qënga ka, por hihihi. Sa cute. Ana tjetër. Kështu. Bright to be, yay! Shumë e bukë, më për qenë gjyra. Ashtë të manë gjyra roze imja. Qëpa është kjo? Kjo është unaza, po si dhe frumë në këta? Këtu, i futër një pikë këtu dhe bëhet unaze madhe. Po besoj do presim atë të heliumit për këtë. Ku ta bleun atë të heliumit tek poko. Kjo këtu është Bright to be që ta varim, ja shikojni, gjyrot, shumë e bukë. Të rëndot prapë tu, apo karën si? Dhe do me thënë do shkojmë nesër që është e premte me gocat. Dhe do në darkë do shkojmë pak vonë, që nuk do bëjmë gjë, vetëm do vishëm i bukur, do veshëm uniforma tona dhe do dalim në qytet, do shijojmë, do ham diçka të shijshme. Dhe ditën tjetër do shkojmë në një park, do ndërtojmë këtë dekorin super të bukur. Dhe do bëjmë piknik dhe fotot me shëqëruset e mija. Ok, sa mirë që nga dhe me një kapë se këtu që ta vendos të flokët. Veloja që nga pak e gjatë, më ndoja që të ishte me shkurëtër. Tani, si vendoset kjo? Kështu, po. Bright to be, bright to be, po, okej, po e mbaj veshur. Qëpa është kjo? Okej. Atër kemi tullumbaca. Tullumbaca në këtë njërë. Tullumbacat e bardë. Okej, që në kanë edhe me këshu. Shikoni. Pas ka bërën da këshu, gogla. Da është të mbyllër. Ka bërën da këshu. Interesante! Besoj që do bërëm diçka të bukur, pasa jemi 4 goca, kreative jemi të gjitha sa të duash. Ka shikoj qëpar është kë, të në duke të është ka i në gjithësi, që ti në gjithësim bashkë, se a doja dalim, a jo, nuk di që temë, por do e shikoni për fundimin të këtë videoja tjetër. Ua, medalja e arit, Bright to be. E këto ishe, po ju tregoj dhe këto të gocave, Bright Team, jam përkuar se të gjitha roz, më përqeo që janë të gjitha një gjyrë. Unë do jeme të barda dhe me roz kombinojt, dhe ato dojnë me të zeza dhe me roz kombinojt. Uuu, Team Bright, ta shikoj ma janë të qirë pra këto, apo jo? Njerës, ka shumë punë për të bërë. Ja, këto nuk janë. Po, janë të qirë pra. Ua, cool, nuk na duhet marim asë. Asë këshu, karfica me vete, jej!
Ok, për të tregoja dhe fustanin. Shpresoj shumë që të na vijë ai har ku nesër që të bëjmë atë këndin dhe mos të stresohemi, po nëse nuk na vjen, tani nuk kemi që t'i bëjmë punë madhe. Dhe këto ishin të tëra gjërat që kisha porositur. Nuk besoj se na duhen shumë, normalisht që do bëjmë dhe dekorin atje, do marrë disa jastëqe nga shtëpia, që ta ndërtojmë bukur do me thënë. Si sa doja dalim, ngelet për t'u parë. Gjithsesi po ju tregoj tani edhe fustanin. Dhe pasta po përpiqem ta ngushtoj pas fustanin se kam shumë të marr. E kam bler fustanin atëherë kur bija kur provoja pa pun fustane për nusë dhe këtë e mbajta se thash unë këtë ose do ta vesh në festën e beqaris ose do ta vesh në videoklip. Me që festa e beqaris erdhi më shpejt, po ja u tregoj për këtë fustan. Atëherë, kjo është fustani. Është jo shumë i gjatë, por i gjatë dhe me këtë të qarën këtu. Mirë po, më rri shumë i madhë. Dhe pra ndarë, do të angushtoj këtu nga të dyja anët. Do të matë tani me meter dhe do të angushtoj të makina qepse që ma ka vërë dorat vjera dhe isha dhe dali bukur. Nëse jo, pasaj, kam një fustan tjetër, po i cili është me kra të gjata. Këshu, jo, të shkur të reqenke. Do shta do vesh këtë pasaj. Do t'a provoj pastaj edhe për ju që ta shikoni, më jepni edhe ju mendimin tuaj. Tani që po e shikoja, nuk mund t'a ngushtoj dot në anë, sepse këtu ka disa gura. Dhe gjelpëra do thyet. Shqy që po mendoj, ti bëj dy penca këtu. Nga të dyja anët paralele. Dhe të vi pasaj duke u zeruar. Shqy që këshu do e bëj. Se këtu nuk e prish dot. Plus që, si që shikoni, kjo nuk është njësoj. Pra është më e lartë pjesa e gjokë. Se këshu që po e bëj këtu. Përfundova përgatitjen, pra vendosa këto pisuska, këto qëllëpërat, no, alles good, fajt. Ja, ish fajt, alles good. Dhe tani do shkoj të makina, për jam të rekoj dhe juve, të ashtë nuk jam se jam perfekte, po që shpresoj që do dali mirë. Atëherë kam njësër këtu, si që shikoni, kjo dhe pjesa që do përgjë, me vërte që më rëshumë i matë, plus që kjo është elastik, shpresoj që pasaj të marim e bukur në trup. Edhe gjithmonë, normalisht vit duke zbitur dhe i sa të shkoj të këzeroja dhe të njëtën që kam bërden nga anë atjetër, i kam atër që të jenë të dyja njësoj dhe le të shkojnë të kë makina. Herë kjo këtu është makina i me qepse, ndoshta keni parë, ndonjë nga video, ndoshta të këthe pak më shumë kështu. Unë për momentin e kam me fije jeshile, sepse kam qepu një fustan jeshil. Dhe normalisht që do më duhet të bëj me fije të parë. Pasa mirë, i pas kam të përfunduar aty të parë. I pas kam gja gati dy rotka. Kam shumë këtu rotka, por tani nuk e di ku i kam dhe nuk e di ku t'i kjerë. Dhe më ka dhen vjera një set, komplet me të gjitha gjërat që më duhet. Po ndjerë gëshërat se mba se do nga duen. Po ndjerë këtë. Që pret ato fije dhe ndushta. Dhe për momentin nuk më duhet që tjetër. Okej, ndoshta është më mirë këshë. Nëse do nga qëndroj. Okej, pra si që pojo thoja. Fillimish do futim këtë rotkë në perit këtu. Dhe unë që mos në lëvizi i vendos këtë në bjusën. Shumë mirë dhe posta ndi kë rrugën që të regot këtu një, 2, 3, 4,
5 këtu poshtë, se dia e shikoni dot. Edhe pasaj do e fusim dhe të gjelbërë. Yes. Okay, pjesa e rëndësishme. Është tani të fusim edhe këtë rrotkën këtu poshtë, që të bëhen dy tegel, pra një nga lart, një nga sipër. E... Kjo gjë anën dhe kësaj tjetrës. Ja gjeta. Okay. E vendosim me drejtim kështu, nga delperi. Dhe e futim të kjo kajnë që këtu. Gjithsesi, po që se do një ndonjë video të mamë si e përdor makinën qepse, mund t'ja bëj, nuk është problem. E hap këtë gjën kështu dhe duhet ta vendosim këtë gjën lartë. Ka vendin e saj për katës, ku duhet të futet. Pastaj e rrotullojmë pak nga dalë në mënyrë që ta kapim dhe perin dhe poshtë dhe ti nxjerrim të dyja lart. Okej, yay! Pra, na dolën të dy pejnët, edhe peri lart, edhe peri poshtë. Dhe i kalojmë të dy mbrapa, do e mbyllim këtë, do e mbyllim këtë anën këtu që të kemë një tavolinë më të madhe të punë. Do e filloj me lëvizje shumë të nga dalëpa dhe do shkoj njërë para, njërë mbrapa në mënyrë që të mbyllet. Nuk e kam bëjetë me lumë. Ka edhe një dritë kjo diko këtu. Shtefan! Pra nda e me bën dritë. Pra, tani po. Na falë njërës, ka shumë kohë që nuk kam punuar më në makinë dhe nuk e dje që Shtefani kështë e bërë disa ndryshime këtu. Okej, pedalin e këmbës e kam të këmba, kështu që le të fillojnë. Okej, ta drejtojnë fustanin pra edhe njërë, shumë e rëndësishme. Ju që jeni rova qepse, tani mos ma vini re, por ka që dim, ka që bëjmë. Do shkojmë tani mbrapsh. Vida vider. Pra parsh. Do heqim që për në radhës. Edhe vazhdojmë të mbajmë fustanin drejtë. Shumë e rëndësishme. Pak të në këshumë ka të në vjera ime që është roba qepse. Që është kjo? Si mirë duket edhe drejt. Shkone? Mendoj që është mirë. Po, po, shumë mirë është. Oke, po bëjmë dhe tjetërën. Unë duket se kam kushtuar shumë. Po bëj dhe anën tjetër dhe pastaj le të shkojmë të provojmë. Jam shumë emocionuar. Nuk e dja e rregullova apo e bëra më keq.
qepja duket super. Kam përshtypjen që tani e kam ngushtuar shumë. Për të dukur duket shumë mirë. E kam qepur shumë shumë mirë. Po e vesh? Dhe le ta shikojmë se si merr në trup. Dhe fustani më ri. Kështu. Këtë ja fustin të ripet. Si t'ja tregojmë që si është fustani deri në fund të këmbë, është kështu komplet me këtë pjesën me ripën. Ky do jetë fustani që do vesh në festën e veçaris, po besoj që këtë do ta vesh vetëm për të bërë fotot ditën tjetër, sepse nuk është aq i rehatshëm sa për të dalë e për të festuar. Për të festuar do vesh fustanin tjetër, ja, po e vesh dhe atë dhe do t'ja tregoj edhe juve. Ja, pra për në mbrëmje, mendoj që do vesh këtë fustanin, që është i shkurtër, ka këtë të çarën e bukur këtu pas trupit dhe ka këto krahat kështu. E kam bler vetëm 5000 lek diku në Pogradec, ka qenë e kam gustuar, e kam bërë këtë të çarën këtu edhe tani duket kështu. Dhe më pëlqen dhe shumë herë më komod dhe nuk ngrihet kur ecën, kështu që do ta shijoj partin. Si thoni, ata mbyllim këtë video kështu mirë e bukur, sepse më duhet të bëj shumë gjëra gati për nesër, të gjitha gjërat që do marrim me vete, një batanie ku do bëjmë piknikun, rrobat. Shpresoj që ju ka pëlqyer videoja edhe në videon tjetër, besoj në blog sami tjetër, do t'ju tregoj gjitha gjërat që do marr me vete. Çfarë do lloj gjëra që më duhen, kamera, të gjitha gjërat, sepse do t'i bëjmë vete edhe fotot, nuk kemi fotograf normale. Këto gjëra i kemi lënë për në Shqipëri. Cili mendoni se është fustani? Domethënë mendoni dhe ju si unë siç me atë fustanin tjetër të bëj vetëm disa foto atje jashtë në park, brow to be, edhe në dark të vesh këtë fustanin që është shumë shumë komod, mund t'ja nxjerrni, t'ja nxjerr edhe krahat kështu. Mendoj që këtu është zgjedhja e dur. Edhe sa ditë, data 4 sot. Ka ngelur edhe më pak se një muaj për dasmën në Shqipëri, po më kapin emocionet. Po. Gjithsesi, faleminderit shumë që ndoqët videon time dhe faleminderit që po e ndiqni vlog samin, do kemi vlog sam deri në fund të muaj dhe deri sa kur të vi dasma ime. Jam shumë emocionuar, kështu që tani që po shkoj vetëm prapë me vello, më hypin ato emocionet, kujtimet që kam nga dasma ime me Stefanin këtu në Gjermani dhe më hypin edhe se si do dali dasma atje. Jam shumë e lodur, kam shumë gjëra për të marrë vetëm me vete dhe nuk e di se çfarë do marr. Atëherë jemi 4 goca që do shkojmë të bëjmë festën time të beqaris. Do bëjmë festën e beqaris dhe kam menduar që do ikim të premte në dark, të premte do shkojmë të festojmë mirë e mirë dhe të shtunën do shkojmë në një park që është aty afër, do ngrejmë të lumbace, do e zbukurojmë dhe do bëjmë foto tona të bukura, një piknik. Kështu që prandaj dhe jam shumë e lodhur sepse kam shumë gjëra për të marrë me vete dhe nuk e di se çfarë. Atëherë po filloj një nga një që ti edhe ti paketoj. Do marr këtë mbulesën e tavolinës, është kështu si e gjatë, sepse besoj mund ta përdorim për ndonjë dekor aty vërtet, nuk jam e sigurt se çfarë, po më mirë ta kemi se sa të na duhet. Dhe po e palos mirë e mirë. Atëherë duke qenë se do jemi në natyrë, normalisht që do donim një tavolinë aty që ta zbukuronim, por nuk kemi tavolinë që ta merrim me vete dhe nuk kemi tavolinë portative, për fat keq. Kështu që do marr disa jastëkë. Do t'ju vesh një mbulesë të bardhë sipër, edhe do t'i vendosim aty në mes dhe do t'i zbukurojmë pak sipër që të duket si tavolinë, domethënë në natyrë, gjëra që i kemi në natyrë dhe po ja tregoj. Atëherë do marr 1, 2, 3, 4 jastëk që janë 2 nga njëra anë, 2 nga anë tjetër dhe do kryon një tavolinkë ka që vogël. Po i lë këtu sepse do t'i fut në këtë qesën dhe do t'ja heq ajrin, qesën e vakumit që të mandej ajo valigja sa më shumë.
qenë 4 jastëk. Pra për gota e madhe. Por të pak të manze valigja. Atëherë për të mbuluar këto jastëkët. Pra mbulesa e tavolinës është kjo. Kjo gjoja e dyshekut. Dhe me këtë do t'i mbulojmë, nuk kisha mbulesë të bardhë, fatkeqësisht, kështu që duhet të manovrojmë me çfarë kemi. Atëherë këto dy mbuleska, domethënë do ta bëj roz edhe të bardhë, duke qenë se këto ngjyra i kam më shumë në shtëpi. Edhe këto do t'i vendosim aty sipër, ndoshta që të vendosim diçka sipër, ndonjë frut, ndonjë gjë për të ngrënë që do marrim në piknik. Ok, edhe kjo u bë. Atëherë kemi këtë batanien dhe këtë do të ashtrojmë poshtë fare, nuk po ja hap, sepse është e gjitha me bërtila që kur kemi qënë në piknik dhe nuk e kemi larë nga poshtë, dhe këtë do të ashtrojmë poshtë që të bëjmë dekorin sipër, është dhe kjo një roze ëmbël, kështu që na shkon me të gjitha gjërat. Super, do marrë këto lule dekoruse. Do marrë të gjitha këto dekoret që kisha blerë me brallë të bi, me këtë vellën. Do t'i vendosë të gjepi për parme që po të na duhen i kemi këtu pare. Të gjitha dekore, që janë këto dekoret këtu, si kristalka të vogla. Dhe këto do t'i fut këtu të shporta që mos të na derdhen, mos të na prishen. Këtë që rion brendet roz. Një nga këto dritkat që i pata dhe në tasën. Edhe këtë që rion tjetër besoj që janë mjaftushën bashkë me këtë shportën. Do shta do blendo një frut që të bëjmë të aman pikniku. Pastaj për të ullur ne gocat, kam menduar që është kam kështu jastëçka të bardhe edhe roz. Edhe këtë, se si do t'i ngjesh këtu më i gram, vështirë. Gjithsesi, dhe pastaj me këto e kemi përfunduar për sa i përket dekorit të jashtëm, dhe do ju tregoj çfarë do marr për të veshur. Okay, tek çanta e vogël që do marr me rroba, do marr këtë fustanin që do bëjmë foto atje tek parku. Një do marr këtë fustanin tjetër që do jetë për mbrëmjen për tek parti. Do marr extensions normalisht që të bëhemi të bukura. Okay, do marr këto shapkat e bukura për fustanin e gjatë. Dhe do marrë një palë atletet e mija të bardha, do t'i larë dhe ato do i vesh me fustanin e bardhë për në parti. Gjërat e nuse si mora, do marrë normalisht me i kapët. Oh, sot e mes, nuk ti qatë marrë të parë. Se do marrë këto veshin që kanë veshur, shikoni se pantalonat janë të Zarës, sa i bleva sot, edhe bluza. Të ju tregoj edhe produktet që kam blerë të Zara sa po të mbaroj këtu. Do marrë pra këto xhinset e gjera. Dhe këtë bluzën e bërë, nëse të shikoj dhe një bluzë tjetër. Ok, mora pantalonat me tre bluza, sepse nuk mund të vendosje me cilën bluzë mund të avishja. Kështu që po e vendosë brenda. Që i thosha, do marrë dhe këto të pantalonat me këtë bluzën dhe kaq, shumë të bukra janë. Dhe kaq do marrë për të veshur, nuk është se do marrë shumë, sepse sa më shumë të marrë, oh, këto duhet ta marrë, se është për Fabiolën. Kemi veshjen gocat me bluzë të zezë edhe me fund lëkure dhe da marrë këtë për Fabiolën, se Fabiola kishte një të gjatë, po duke qenë se ka bërë shumë palesë dhe është dobësuar, nuk
nuk e bëjnë më. Sa mirë të kemi hallet të këtyre që nuk na bëjnë se jemi dobësuar. Çfarë bëjmë se jemi shëndoshur, pra jemi dobësuar. Okej, pak a shumë. Këto janë gjërat që do marrë me vete, make-up-et, gjërat e kujdesit, furçën e dhëmbëve, të tëre e mora. Kështu që ju tregoj pak dhe çfarë bleva tek Zara. Bleva këtë këmishën e linos, që ta vesh kështu sipër, ndoshta më shkon edhe kështu do ta marr me vete për nesër. Mora këto pantallonat super të ngushta me bel pak të lartë dhe i mora vetëm për 6 euro në fakt nga jam e interesuar të shkoj çmimi fillestar. Oh. Ka hequr. Po që besoj që ka qenë mjaftueshëm domethënë. Masa small, rrin super fare në trup dhe janë nga këto si streqe, po aman pantalona se ato streqet që të bjen dhe që rëshasin mua më bezdisin shumë. Gjë tjetër, nuk ka marrë, ja këto, s'pas ka marrë shumë gjëra, dhe pantalonat e gjëra që i futa këto të më dhe këto. Nuk e di se sa ishi në fillim fare, unë i mora tje për 7.8 euro, me këto të gjëra fare në fund që unë i adhuroj thjesht njerëz, i adhuroj. Okej, okay. Jemi gati. Qëfar doja t'ju tregoja? Doja t'ju tregoja edhe që gjetëm locationin në Shqipëri, se ku do bëjmë festën e chill nightit, pra një natë para martesës, ne do bëjmë një festë në plazh. U harova të merja një kështu për të fjetur, duhet marrë edhe pishama. Do bëjmë një festë në plazh me drita, me zbukurime dhe më në fund gjeta location. Ishim midis shumë locationave dhe edhe vendosëm për një sepse shoqja ime e bukur Aida, që martohet vetëm një javë para meje, kishte bërë festën e saj të beqarisë në një vend tek Curilla dhe ne dasmën e kemi në Durrës. Dhe ne po kërkonim midis si ka emri, Royal G Palace. O, çmimet shumë të shtrenjta, nuk e kuptoj, domethënë çfarë çmime shishin, o zot. Domethënë vetëm për vendin 250 euro duhet vetëm merje për të ngrënë edhe për të pirë. Edhe unë isha, nuk ka mundësi, mua do më shkoj më shumë kjo chill night, do jemi ja 30 veta, po do jemi vetëm të rinj me muzikë, do kërcejmë. Dhe me ndovaj nuk kam mundësi, dhe më shkoj më shumë chill night-i se sa dasma. Kështu që unë ngarkova Eltonin, shokun tim, që të me gjente një vënd, dhe aji më duket se e kishte par pra tek Aida, që kështe bërë festën e beqaris, do t'ja o tregoj Soleile ka, apo ja. Do Leile, ha? So, pista Soleis të Curilla. Po, shikoni se sa bukur që është, ja. A, paska edhe disa... Osa kul pas ka disa pem të vjetra të thara që qënë kam pjesë e dekorit. Ua, nuk e pas kam vërë e shumë e bukur qënë ka. Mi like it. Dhe te kjo djali e kemi vëndi njërshin shumë të aftë për shumë të afër, shumë të hapur për bashkëpunime. Çdo gjë ishte pa lek, të me thëmë falas, vëndi në momentin që merje për të pirë, nëse dojë për të ngrënë, ishte opcionale ose jo. Ata organizonin këshu finger food, pra gjërat të vogla ushqime, që i merë me dore dhe i ha, jo për të të ngopur barkun si ku e di unë një gjellë. Por, që të kesh diçka për të ngrënë, për të kruajtur dhëmbë dhe për të pirë, dhe asë një lek për pistën, ne kemi marrë një dekor, kështu që dekori do shkoj ta bëj edhe më bukur, sa ta e bënin dhe dekorin vetë falas madje, por ne gjëja kemi paguar dhe kemi gjetur Emerald Decor. Kështu që jemi shumë të lumtur, ja shumë e lumtur që e gjeta, se po më zinte stresin nga që një muaj para edhe akoma nuk kemi vendin ku do bëjmë chill nightin. Ishim shumë të tmerruar dhe e gjetëm, djali ishte shumë cool, shumë nice dhe neve na pëlqeu. Vendi, pastaj vendi normalisht në darkë është më bukur dhe do përpiqemi të blejmë nga ato që fluturojnë kështu si tullumbati që ndizet këtu poshtë, edhe është prej letre dhe që ti lem të gjithë të fluturoj. I gjeta në Amazon 10 copë, ishin 15 euro diçka e tillë, ne na duhen 30 copë se 30 persona jemi dhe ndoshta një më e madhe për ne të dy.
edhe këto do t'i shikoj më vonë, do t'ja u tregoj në vlogjet e radhës kur ti porosis. Dhe çfarë na duhet tjetër? Okej. Na duhet një vend ku të realizojmë klipin dhe ku të realizojmë disa photoshooting në rrethin Durrës, Tiranë. Ju lutem, nëse ju jeni martuar, keni parë ndonjë klip të bukur, më shkruani në komente, sepse nuk jemi shumë në stres dhe për location, jo shumë në stres, se kudo aty që ta bësh bukur është, edhe nusja do jem unë, edhe ndryshta vari, kështu që bukur do dali. Por që nuk kemi asnjë vend dhe nuk njohim tani, un kam 3 vite që un nuk kam jetuar ndonjëherë në Durrës. Kështu që nuk është se njoh shumë vende gjithsesi. Nëse nuk njoh, vetëm klipin e Erodonit njoh dhe aty më pëlqen, kështu që mund të shkojmë aty. Por pre sugjerimet tuaja, ju lutem më shkruani. Okej, kjo është përgatitja për festën e beqaris këtu në Gjermani me gocat e mia më të ngushta. Normalisht që atë wow, do e kemi në Shqipëri, por me këto mundime tona dhe me qefet tona, do ta bëjmë edhe një këtu si që e bëjmë këta Gjermanët, bar më bar, klab më klab. Okej, ju puth dhe ju le takim në vlog sa mine radhës, ciao!